tragile, furfurie în mrânie, vita bânma, veci ochi sincieron, ca loi mesemră, găsime de timie, e băin flece drive, cam bancă gemon. Te car tragime, purpurie în mrămie, vita bânma, veci ochi sincieron, Kaloj me zemrë, gësime dhe dhimje, e bëjnë fletë që drive, kam banë që gjëmonë. Për malë një irëmë, të avise një lumë bëjnë malë, dhe malë i për nënë, malë i florin të ndjek pasë. Të ndjek pasë atë pinesh, por si te ti me shku, dhe imbush hapsirat e zemrës plotrin, imbush. Për malë një rëm, ca vise një lumë, bëjnë malë, dhe malë i për nënën, malë i florin të ndjek pas. Të ndjek pas atë pinesh, por si dhe ti me shku, hapsirat e zemrës plotrin, imbush. Të kalë tragime, purpurje në mbrëmje, dhe jeta bën malë, dhe qokë si zjeron, kalojnë me zemrës, gëzime dhe dhimje, e bëjnë fletë që drive, kam banë që gjëmon. Amar u shdi edhe njerë si të tha. Ama, si më tha, thua ki komandja grosë botës. E lutem shumë, dhe më angushtoni pak këtu, edhe këtu. Jo, edhe këtë i thaj se, këshu është për mirë pasaj është dhe moda. U që i barkur me ripa, gruaja 50 vjeqe. E po më duke se i ke i nartë nga që është me elegante se ty. A të? O, më martë të të keqen. Kër më ka sjela arriti nga fshati këtu në qytet, gjithë njerëzit që kënë në sytë se, disi kam qenë. E kam pasur belin të ngusht, të kalon të unaza e kishti të vogël. A së beson ti, po si. Me qaf, shikojni, shikojni, se po kalon, shikojni, shikojni. Si të ndet, nuk? Në punoni, se mbetë të papunë, po si, po si. Ina, si i kështë modern e fundin, me pala, po me ruta? Jo, jo, e ke me pala, se mos gabush. Me pala, po si, me të mirë. Mos keni ndonjë shqetësim? Jo. Asgjë. Nuk shoh ndonjë gjë fiziologjike. Megjithatë, këtë ditë do të shkoj në Tiranë dhe po e konsultoj elektrokardiogramën me kolegët. Çma gjeti me atë djalë, çma gjeti? Urdhëro, ka djegur prapë diellin. Kush? Sikurse di ti. Ai Fatniri, kush tjetër? Do t'ja heqë traktorit, për i dalë do t'ja heqë. Ma unë shtibeja kërë inxinjerit, për edhe nga puna do t'a pushoja. Dara dërbardhë, se përna bësh me zemër. Për i rrjesh dhe gabimi do t'bëj. Usta, Urdhëro, të kërkuan telefon. Nga shtia? Po. Mos është gjësë më në shpresa. Nuk e di, me i lidhëm fola dhe më tha se duhet shkosh në shpi. Bërë. Shpre sa si ndjerë të shi? S'kam t'ja lirin, mos të bëj me rakë. Lita më bëj një kafe. Po.
Ku është receta? Te bufeja. E jo, lirë tani ato. Shkorri me maman, mos e lërë vetë. Unë nuk vëron. Mi. Një tjetër. Ti e di që unë nuk kam njëri tjetër përveç te mëjsi. Ty të kam më tepër se vëlla. U bëm një jetë tërë bashkë. Po kësa herë ajo vërtet e ka një hallë. Hallet për njerëzit e në lirim, mos e mërzit. Ti qëndroj prane, ke për të parë se do t'i kaloj. Po. Edhe doktori tha se atë diçka duhet të shqetësoj. E po qëse kjo ka lidhje me atë që vendosëm atëherë kur u martuam. Po s'ka përse ti kujtohet pas kaq vitesh. Ashtu është, kanë kaluar kaq kohë. Buster, të pak të në shi të mos bje. Lena dhe vitamin. Marim edhe nga një. Nuk më pje. Nuk do pishme. Tuket se më karen në kokë. Qarë do bështjetë në këtë qytet të rëthuar nga mërzia? Në një kohë si kjo, konjaku vetveti u shpallet mbret i këti qytetit të vogël. Fluturo, vëllaçko, fluturo. Për 3 sekonda e kalon qytetin tonë. Në 3 sekonda ti bën atë që unë, një farë Arturi dhe një farë Arbeni, nuk e bëjmë dot për tërë jetën në këtë provincë. Po gjenë e mirë, i lexojmë në për libra. Exupéry, Guillaume, fluturime në për shkretëtir. Den duke të jetë, e të se përnashon. Sa kam pirë, nuk jam devën në njerë. Ej, kujdes gjamat, me këtë qytet së në shumë erë. Ja, u thyrë. Sho se nuk është mirë në Shqipër. Tu fjalet i merera. Qytet me 4.999 banorë. Fytyra që i shikon nga 30 erë në ditë. Qo se do të fillojnë të flasin e hecë e meru vesh me këta pasaj. Takon një vajzë, edhe të shikojnë vëngër një 30 kushurin të saj, si kur ke bërndo një krimë. Nuk të le njeri të bësh dashurirat. Pra nda i gjepur asajti. E vetë, fili katë. Ma odlë mes të rrugës i thonë fjales. I zjori,
Po pikërisht atë nuk e besoj se do ta shtijesh në dorë. Kush unë? Atë? As e diskutoj fare. Mos u mbul. Ti nuk beson? Jo. Nuk beson, ha? E vë me bast. Dakor, me sa? Me 1000. Do ta humbësh? Se mos është e para. Ndërma? Ndërma, Lula. Që kemi? Po këtë shpati? Që ka gjithë të tangërlikë? Shtot spitali. Po më plotë. Jam i dyti këtë javë. Tani nuk letë asë me gojë, pa letë të tjerat. Ti haroj ka i shpetë të gjitha që kam bërun për te. Maskaraj. O dale njerë të shkretën sa shpetë që unë ce. Ka pyrë një gotë është bërë që a kërqef. Qka këtu për të prishur nervë? Je shritur mendja Karagjozit. Që kur ka filluar me atë bukuroshe njetime. Po do jetë në një nga ato ajo mëndje lejtat që e shikon jetën si në prartime. Apo kjo ka rënë seriosisht në dashurimete? Po dalat legje, aventura pun bastesh. Pas ka filluar nga bastet. Shishi, po që kur që nga bërë ka që zoti këj fardjali sa të loz me vajza si me letra bijozi. Eja, Beni, a nuk më thua sa vlen për turin e kon Viktoria? Je kurioze, do t'i tregoj të gjitha. Të gjitha? Eja. Hapeni, vajza. Mirëmbrëma. Si të shkon në mendje një gjë e tillë? Ti s'do vish në salën e studimit? Jo, do të lexoj këtu. Se zëmëruar gjë me nëna? Po që është ke mërzi? S'kam gjë. Më dhëm pa koka. Ndo shta vimë dhe. Mirë. Më lezohet më. Dalim që lodhemi pak jashtë. Zirë një fletorit e detyrave. Po ti se ke bërë detyrat? Ja. Po nuk jam pregatitur drejtoresh. Po pse? Nuk isha mirë tje. Mirë, ullo. Unë këtë gjë nuk e dija.
e kisha parë Vjosanën të shqetësuar. Por, të them të drejtën, nuk e dija shkakun që kishte. Ne prandaj jemi mësuese. Aq më tepër për Vjosanën dhe shoqet e saj. Këto ditë merri të treja dhe çojnë mapa. Ka nevojë për nga një fustan të ri. Copën le ta zgjidhin vet. Faturën çojnë në llogari. Ti je mama e Elidës? Po. Ti je një vajzë shumë të dashur. Këtë pjesën këtu e dua me pala. Se t'ja bësh më të bukur, se me këtë fustan do t'a qëjmë t'a shovjera. Bën shaka. Ju si ku keni dhe një shoqe. Vjosana? Po. Do t'vi më vonë. Pas një jave do vini për provë. Miru pafshim. Miru pafshim. Do s'u fejua në fshat. Në fshat? Po që jeti? Që të kejqe ka? Ajo vete dashuroj dhe ideali është mësues atje. Se ka provuar se qështë fshati. Po është e nxet nga dashuria, thuaj, prandaj. Kristu e ka vazat e mira. Po. Të mira. Të mira, po ajë mësu si nga ka që njeri fejuar dhe ka ndarë. Në kjo... Kjo s'do të pot gjë. Oj, s'do ti? Ashtu, të rukullisim njerë dhe pasaj të japim duar, thua ti, Si jini bërë ju vajzat e sot me mëjtë keqen unë, se kuptoj dot. U dalin për parat sa djemë si ajë Arturi dhe u aprishin mëndjen. E kun mu t'i prishin mëndjen një djallë si ajë? Unë e pash brëm me njën nga këto jetimet. Ame me atë bukuroshen, me jaman si e ka emrin se arova. Që ka një emr lumi? Me Vjosana! Ha! Vagabon, talet me një vajz jetime pa nënës, s'ka turs. Po dhe se mirë t'i bëhet, kur s'ka mënd. Mos fol ashtu. Vajz pa nënë, thuaj. Nuk ka kush t'i thot një fjallë mirë. Nuk është ashtu jo. Rime i vajzë se s'ka si fjalla e nënës. Po dhe ato nëna që braktisin fëmijit, janë pa zemër. Nuk janë pa zemër, jo. Po ato zgjidhin një rrugë që duket me e lehtë. Edhe kujtojnë se jeta mund të zgjidhet mbi gënjeshtrë, mbi hipokrizinë. E qëtë është ajo jetë zezë. Po thuaj kanë frikë nga njerëzia, se dhe shoqëria. Nuk ka faj shoqëria, jo. Ato asë nuk e besojnë dhe asë nuk e kuptojnë shoqëri. E po dikur ka që ndryshe? Ha. Mos qiko sotu. Një shampo, po të këtë. Pashi, pashi. Edhe një krej. Është turi kjo, po më bëjnë sytë? Prapë kë? Ordëroni. Po kjo të shpatë. Sa e thirë zamra kur eshe. Me këto tala i dhe pasta i dhe duart. E po, a që më në pati dhe lula, si kur se njite. Shodje një pastroje, gudë. Urdëroni. Po kjo e reja që është? Për këtë po, të vjen kisë e shë njëri pa njëri e shkreva. Pa për lula, ju përshë. Teuta, shpresa. Si e? Miriam, ti si e? Mirë. Po ku kjo humur ka që po një? Shumë s'ka e përti. Po me fmit vegjel, shpresa. A groni po me shërbime. A ty të ndrysh këtë makina qepse po talesh sa ditë. Kështu më qanë gjithmonë natën. Fëmijët...
ti se çkesh prej sa. Ajo do një djalë. Vjosana? Deri tani kam heshtur. Më kam vitur zërin në gryk turpi prej botës. Prej njerëzve. Kam 18 vjetë që heshte uta. 18 vjetë. Tani nuk mundem më. Unë nuk mund të leqa jo të shoqërojt me një djali cili kërkon të talet me të. Shprej sa jenë vete. Tani, do që ti shkatrosh që të gjitha. E përse? Jo atëhere po? Atëhere jo, mund? Nuk është ashtu. Përse? Atëhere ishte më e vështirë. Të gjithë do të më dënonin, do të më përbuznin. Pata frikë. He ishte. Shprej sa, më do gjo. Ti ishe e vogëlë. Dhe nuk e mban mend se çdit qen ato për mua. Babai dhe Tezia vrapuan që ta mbyllin gjithçka sa më shpejt. Do ta harroj, than. Çdo plagë shërohet, menduan ata. Dhe i vun kyçin portës, që të mos e merrte vesh bota. Por ja që unë se harrova tot. Ma shkullën prej trupit, duke menduar se do ma shkulli dhe prej shpirtit. Në të respa të kotë mendoj për asë që. Kure pashtë zbriste nga autobuzi, nuk di se si arrita të mbaj vete në këmpë, si ishte rritur aqë shpejt, dhe si e kishte prur rastit asilin për praktik në qytetin tonë. Tër këto vite e kam djekur nga mrapa si hije. E qëtësoja vete duke thënë se u rritë, se po dilte një jetë, se shpejti do ndërton të një familje. Por nuk thonë kotë, peri këpute të atje ku është më i holë. Dhe unë pahesht tani që ajo mund përstris gabimin tim. Është një lojë si talesh vetën të bëj prapë pat gabim që e ka bërë dikur. Dë gjokë të shpresa. Ti atyre lirimit nuk i fshe asë një gjë. Dhe i donë të që kjo të mejtë e midis jush, në heshtje. Sepse nuk pranoj ti këte, kupton. Prandaj akoma më të vështire ka tani. Po si ku shkoj më tej. Gjdo të bëje ti. Do fitoj e njërën, do mbisi tjetërën. Jo, kjo nuk mund të ndodhë, shpresa. A ka në një mënyrë për ta shkëputur nga ideal? Po ama pa marrë vesh njëri. Qetëso, shpresa. Pa pim dhe nga një kafe. Babi, e jo pak. Të shmë do, nuk është e gjeja me zonë? Po e jo pak e ja. Nuk vi, jo. Mos di një gjoj u shoku baba për këto du çokolata? Jo, qëne? Në po ta marrën vesh qënë dhe durata, e? Do me thënë nuk di një gjë. Pa atër, kush i ka futur në qëndën time? Kush e di, mos i ka futur në një djallë. O, po pse do fuste dy dhe jo një? Po, në bashkë të dytën, dhe mund do ta këtë futur që të marrë me të mirë mami. Po. Ate, urdhëro mama çokoladën edhe thuaj faleminderit këtij djalit me mustaqe. Mos fol ashtu. Vajz pa nën thua.
Nuk ka kusht të thot një fjalë të mirë. Na i lexo tani apo do që të lutem? Mirë. Të lutem na i lexo. Mirë, mirë, mos qaj.
Më ka marrë Malli, shoqes time Margarita. Më ka marrë Malli, shumë më ka marrë. Tani në dhomën time nuk mbaj më kalendar. Dhe një që e pata e bëra copë çik. Çi kanë bërë muajt më nga 30 ditë. Ti mos u vonoj dashur, mos më bëj nitë të trishta. Tani aritmetika e Mallit i numëron ditët me gishta. Më ka marrë Malli, shumë më ka marrë. Tani në dhomën time nuk mbaj më kalendar. Shumë e bukur. Faleminderit. E bukur, po, sikur ka pak trishtim. Apo jo, Rita? Unë nuk e njoh trishtimin. Ju e dini, është gjë tjetër trishtimi i Mallit. Dhe kush e di se si do të ishte jeta pa të. Shpesh janë na marrin për të trishtuara, ndoshta nga që jemi pa nënat pranë. Kjo është gjë tjetër. Ne ato as e fshehim. Në fund të fundit çdo të ishte njeriu pa Mallin për nënën. Mirdita. Mirdita. Tani këtu e dua modelin. Mirë. Mbarua? Po, po. Unë kisha diçka me ju. Me mua? Po. Po mirë, ma thoni. A mund takohemi sot mbas dite? T'ju pres në orën 5 tek agjencia? Mirë, miru pafshim. Unë dua të të themë diçka. Ti shoqërohesh me një djalë që këtu e njohin gjithë se kush është. Ti nuk e nje. Ndaj dhe shoqërohesh. Nuk duhet të takohesh më me ta. Ai nuk është i denjë për ty. Po ju... Po ju... Që duhet? Si ndërinë një fund e tjetërit pa njërë fare. Ja. Unë di vetë se të shpej. Vjosana. A i kërkon të talet me ty. Po nga e dini këtë? Për të më thënë këtë gjëmë solo deri këtu? Ja e thatë. Na qëri. Nuk desha të shqetësoj, Vjosana. S'kam nevojt më bajes kush për dore. Dhe s'kam se t'i dhim se njeri ju. Jo. Nuk kam ardhur të të këshiloj. As të t'lutem. Erda vetëm të të them se... Më urdhroni? Jo. Këtë gjë mund të bëni vetëm me vajzën tuaj, me mua jo. Vjosana! Vjosana! Rritë. Dë gjëma të. Unë jam nëna jote. Çfarë ke?
Sot njohën në ti. Që i ke thënë ato fjallë. Natyrisht është e letë të gjykosh gabimet. Ti e ke patur të thjesht të pysësh ku ishe gjertani. Por haron në masën në qëko ka gabuar aja. Haron që të pak të njeriut me të cili lidhi jetën, nuk ja fsheu. Pas të ti mos i gjykosh gjerat e nisur nga vetja. Po. Por e më mungoj gjithë vitet që mduaj, Margaritë. Dhe së shtë nevojshme të shpjegohen pikri shty, se sa e rëndë është kjo gjë. Të kuptoj. Po mua më mungon akoma. Ti ishe smurën. Ishe shtrua në spital ato ditë kur të kne ka ardhur shoku Enver. I kam fare mirë parasysh sytë e ti kur mbushën me lotë. Kur në përqafonte dhe në pyeste. Kur porosistet mos në mungonin as gështenjat e zjera. Ti doni në natë natë. Ato nuk janë fajtore. Ato jo kanë dhënë jetë. Vona, na te për vonu, ne kuptoj. Por ajo erdhi tek ti. Fundja tani e gjeti guximin. Lula, që kemi? Hiq. Prapi dy disot? Po. Po ti nga ke unë bërgjit të ka? Ja, është u vërdal me tur. Duket se fitova, Basti. Ashtu? Po për nder. Po kjo së shgjefare. Kjo pun ka filluar bjera dashuri. Ti talesh. Jo për nder të betohen. E disim të ambrë. Ama se sështë në një budala lëk që të bjesh dashurim të. E, që na gjeti, thuaj. Edhe kjo na duaj, se vdaja për një jetime. Si në ato filmat e vjetër. Pa mirë, shka këtu për të zbardhur dhembet? Në qofë se Elen, i thuaj ati maskarajt. I thuaj të mos haroj dhe akmarjen time. Ta shurira edhe më rira. E të meru vesh pastaj. Kujdes fotografitë se milare. Pjesë në është një të cilë së të jetë. Mi sëllë në shoqët sot në mëgjes. Ja, këtu kemi dalë me shoqët e klasës. Këtu kam dalë me një maturante. E quajnë Vjosan. Mama, qëfar ke? Ska më që. Mos përqesë, asë gjë ska. Më duhet të dalë. Kam haruar diçka në punë. Që ndodhi? Unë isha duke i treguar disa fotografi që kishe dalë në aksion me shoqet. Kur ajo ndjeu një shtrëngim në gjoks dhe pasaj doli se tha që do të shkonte në punë, se kishe haruar diçka. Po ti mos u shqetëso, babi. Ajo tha që s'kishte gjë. Rida. Urdo, babi.
Si e quajnë këtë shoqen që këtë dalë në fotografi? Vjosana. Vjosana Meksi. Meksi? Po, është e shtëpisë mies, po është vajzë shumë e mirë. Babi, do vishte është bukë? Ajo, shpirti, babi. Po të shtërove të avolinën. Nuk më hafë. Shtej për arën për mua. Po pashtë e këtë gjë këshme vendosur qysh në fillim? O lirim. Njeri nuk më parashikoj do të tërë të ardhme në këtje. Mami, sa cobe bukur kjo? Shumë e bukur është. Tu e të mbledhe mua një babi, o të keqen. Mirë, mirë, të mund për mbledhe, për mbledhe është. Babi. Ejde, babi. Mirë ditë. Mirë ditë. Babi, ishi sa të për bukur. Më blini dhe mojnë. Pas ke filluar të qepesh në shtëpi, e? E kam të një shoqes. Më lutë të mbaroja shpejt. Mama, babi! Në problemet e veshmbathjes, merret mami. Në familje punët e më ndarë. Ajo është këtu. Edhe ti e ke takuar atë? Po. Ka disa kohë që ka ardhur. Para ca ditësh e takova. Dhe i thash se kush jam. Ma po e je në vete. Si ke guxuar ta bësh një gjë të tillë? Nuk mund ta të duroj më. Edhe pret që unë të të them bravo. Çfarë thuash? E këtë qështë e kishin bëllur prej kohësh. E kishin vendosur. Po. Ashtu është. E kishin vendosur. Unë u binda që të heshtë. Që asë kushtë mëse marrë vesh. Që ti tishe i qetë. U shlova vetën se ndoshta kjo do të kalonte. Dhe ti e disa kam vuajtur unë që gjithë shaj kam batur këtu brënda. Dhe si mbas teja unë duhet të pranoj një poshtërim të tilë. Kjo nuk është poshtërim. Vërtet jam gruaja jote. Dhe nëse do jem, këtë tani e vendos ti. Por unë desha të të them se... Mjaft, nuk duhet dëgjoj më.
E po tani na bëj kafen. Lëre mama se e bëj unë. A, lëre ta bëj kjo mama. Lëre për kokën tënde të na bëj në sherbet. E po mirë atëre, rri ti ta bëjmë vajzat. Po sua pëlqeva unë, zëre se s'ka për t'u pëlqyer nesër vjeri. Sa diet. Mja pio ti ma qokë. A më se e mbaj unë babi. Gjasht muaj kur s'ka fehet do t'i bëju nusës time, për ty baba. Ore, karagjoz. Nesër do vijë dhe unë dhe t'i bëjmë mësimet bashkë. Duhet dalim mirë të këtë provim. Margarita i ka punuar pyetje dhe kapitullit parë. Punoj me të. Më kam lexuar pak. Sepse s'më lexohet fare këto ditë. Ti ke rënë shumë nga mësimet këto kote fundit. Dhe kjo ka rënë sy të gjithëve. Ti se ç'ke, Ana? Unë nuk do t'a vazhdoj shkollën e lartë. Dhe s'ka që më duhet mesatare. Më mjafton puna si ndihmës mjeke në ndonjë spital. Pse ti jetë kjo arsyeja tua? Dëgjoj, Ana. Ne jemi më shumë se shoqe. Edhe unë gjithmonë kam pritur që ti me mua t'i qash hallet. Edhe së m'vjen as pak mirë që shqetësimet e tua t'i marrvesh nga dikush tjetër. Nga ardhur turp. Turp? Turp në omë se do një djalë? Në të vërtet ty t'ka ardhur zor se njëriu që do ti nuk e meriton dashurin tënde. Ti nuk e një ato. Edhe nuk i dit qita. Më ka thënë që u gënyë. I ri ishte dhe gaboj. Kushtë da mund nga boj njërë njëtë? Ashtu, o? Që nga të reguar dhe i sinqert. Pas ka thënë dhe që u ka bua. Për le ta marim shtruar. E di shpar më shqetson mua më tepër të këty. Mendimi, moj, mendimi që keti për jetën dhe vetën tënde. Po pse mu janë atë që di vetën ti? Vjosa. Është nën, Lirim. Nën. Dhe në qëpse ka duruar gjërë mësot, këta e ka bërë për ty e për Elidën. Unë sem se për balë vujtjeve të tila, çdo që tjetër e jona, duhet duket e vogël, egoiste. Më lërë të bije në prerin tëmë të ngrota dhe madhja ime shekullore. Të përduar të tua më të mirat në bot, nga zlyver të eshtë me eshtë një përshnjore. Të përduar të tua më të mirat në bot, nga zlyver të eshtë me eshtë një përshnjore. Të përduar të tua qërej që në kishtë rëmë të qëzën kallën, nga këzët e të fekë. Sa është ora? Një tre. Pse? Po shkajte një gjela të marrë një dy libra. Mirupafshim, drek në mirë. Mirupafshim. Mirupafshim. It's my final.
Porta. Kush? Një vajzë. Desha bisedoja me ju. Po? Unë jam Vjasana. Nuk e di nëse duhet vija t'ju takoja. Por unë tani i di të gjitha. Erdha t'ju them se kam bërë një gabim ndaj saj. Prandaj nuk guxoj t'i dal në sy. Çfarë? I kam folur ashpër. E lëndova. Por nuk kam ardhur të gjykoja të shfestoj njëri. Erdha t'ju them që mos shqetësoni për mua. E që ose ju vjen turp nga të tjerët, atëherë askush s'ka për ta marrë vesh. Unë të rini qëtë. Tani jam e rritur edhe kam jetën time. Në këtë qytet jam e ditë. Do shkoj diku tjetër. Dhe gjithçka do ngjelet si më parë. Megjithse, do të doja që në nënës time t'i thrisnje me plot kohën mendë. Ka që kisha. Më gjesi, si keni që? Si ishe në rëti? Më mirë, se në më degraturë. Në përshëta. Që e lëgjë të rëti? Tre shika injekcion. Mirë, vazhdoj. Si ishe në rëndë? Më mirë, se në degraturë. Në përshëta. Që e lëgjë të rëndë? Hai vet che c'è nana bea. Pende pas che dorna tu vesha. Sendiva fare. Ngatë kemi me bi. Po ja, kënde, nga qyteti. Po e kujt nga qyteti? Është shtëpis fëmis. Ashtu? Mëngjesi. Mëngjes. Shtreja kemi nga infermiret e ardhshme të spitalit. I pas ka i kërgoja, eh? E po naturisht, naturisht. Fjallet i Arxhoni duke i treguar njëra tjetrës dashuriç ka të mbrëmjive. Mos ki një pirgje? Këtu nuk lejohet pisë se është spital. Po ku e kini atë bukuroshen tuaj mëndjelet që ju ka shpëtuar nga kopeja? Qudisa të qeta qini.
Ata po ja u ujku edhe ju nuk lëvisni fare nga vendi. Çdo një të thoni me këtë? Pse bëni si të habitura? Si kurse dini ju që shoqa juaj së bashku me gjithë robat e trupit, vlen sa një bast vagabondësh. Do me thënë 100 lek të reja. Shumë pak, e gjora. E gjora sa pak. Nuk ju ka treguar ajo për turin e saj të shtrejnë kur të kthehet mbrëmjeve vonë nga takimet? Nuk ju ka treguar? Mjaft, mbyll gojen. O, ja edhe bukuroshja e bastit. Hajdi valë kjo se sa vleni gjithë përgjërimi saj. Tregojani. Tregojani. E ko që s'pje folur për Vjosan. E qëfar të këthem? Dakord? Qovët se nuk e që të më thuash. E disi shpuna, Beni. Ajo është vajzë mirë dhe. Shtu? Shtë kam digjuar ndo njerë të flasë shkështu. E gjitha më duke se ishte një kapriqë. Sa erë që kam takuar se si më shdukur vetja. Si është ajo? Është e sinqert, krenar. Pse nuk thua se kërëm prëndet? Dijon, ti lërëm një ironin. Unë nuk e di si është dashuria dhe nuk ta thash këtë. Po mirë, thonë. Shakaja është gjysme të vërtetës. Nuk ma priste mendja. A gjvete, more shok, gjvete. Fillon me paste dhe mbaron me... Lërat punë e basit, ishte një budalëllëk edhe aqë. Hajde duro dhe lullën tani. Pse? Qyn lullëa këtu? Ka marrë vështë gjitha, prandaj. Po pse e bërë këtë? E ndova se ishte një shaka dhe ja thash. Dhe a mund këtë paturpsin që këtë ja tregoj? Ajo ja ka treguar. Ma tha vetë mbrëm. Ashtu? Punë bugur pas ke bërë. Nuk është këtu, kote e përët. Po ku është? Nuk e di. Aty është pëjthuj të dalë. Që ose është aty atëherë nuk dëshëron që të dalë. Dhe ti kote është të ndera. Mirë, mirë, po mund të japësh këtë. Mirë, bjere. Bërë mirë që erdhën. Erdha të sqaroj për diçka. Për një gabim që... Ajo që duhet të sqaroj jam unë. Dhe do të kisha gjetur dhe pa mos vije. Dëgjo. Do të kisha fyer këtu me qetësi për të gjitha. Sikur të mundesh. Mos u shqetëso. Nuk e bëj këtë. Vjosana. Shiko, ajo që vetëm një shaka, atë dit isha ideu. Ti gjithmonë ideu, keqa. Unë ndovë të përët për ndive për t'i kë. Dhe kjo ishe ti. Mas një ditë t'a kuptar sa po shtërsisht i e sjell me mua. Dhe s'do hedhësh më basë të rrugacësh kafeneve. Sa më keqë nëse ndjenë. Dikush tjetër do të sjellë vetë. Vjosana, të lutem, më fal. Thank you.
peshkatari maniçëm unë, po ju nuk më njihni. A, sa i maci qënka, me siguri duhet jetë delfin. Jo, është peshkaqen. Rrull, bashkim. Ruti! Peshkaqenët hanë të dashuruarit. Me sa duke duhet kenë mishë të shishëm. Kur peshku kërkon të gëlltit karemin, ti e ndjen dhe, fap, e të reqë. Grepi është ngullur në gojnë e peshku të dhe atjere është e përvon për t'jam bafur. Vajza, e du bëjmë nga një fotografi. Ua, prit se po vidon. Afroni pak. Gati? Jam budalejnë peshit. Duke që në rahat në lumë, shkojnë e bjenë mund t'i garin tim. Kujdes, bashkim! Ta, tratar! Po, po, tratar. Pas t'i edhe peshit i smukin pun. Si u ka datlinit. Sonde në prekë për darkë. Të kalë tragime, purpur janë mërëmje, dhe jeta bën ma, dhe qokë si në zgjeron, kalojnë me sëmërës, gësime dhe timje, e bëjnë flet që dridhe, kam banë që gjëmon. Të kalë tragime, purpur janë mërëmje, dhe jeta bën malë, dhe gjokë si në zgjeron, kalojnë me zëmërës, gësime dhe timje, e bëjnë flet që dridhe, kam banë që gjëmon. Por si te ti me shku dhe imbush hapsirat e zemrës flotrit imbush
prisht, por si dhe ti me shku, dhe i mbush hapsi.